Mramja mirë, mirë se u gjeta, si e kalut ju ditën sot? Dikush më thot, je mjeshër mbeta, dikush më thot, mbeta gjej kot. Nuk mërzitem, kështu është jeta. E di me e përballu jetën. E kush më thot, je mjeshër mbeta, ja Rabi ja marrsha të keqen. Ju them haptas në TikTok, se unë jam mjeshër për beta. E kush më thot, beta gjej kot, ja Rabi m'i marrt mu pleshtat. Sepse betaxhi unë jam, dhe e kam me të linun betën. Nga që plesha unë nuk kam, ja Rabi ma marrshi të keqen. E këtu, du me përfunu, me largu sado pak stresin, shpesh më pëlqen me ju ngacmu, me qit beta e bashkë të qeshim. Ju falënderoj shumë për vëmendjen, duke ju uru një mramje tepër të bukur. Respekte.